Çfarë kërkon dhe çfarë cilat janë hapa që ndjeket opozita pas kësaj fushate sensibilizuese? Po. Sot jemi përpara Parlamentit Europian, kemi marrë tashmë të gjithë bashkë 30 deputet të Partisë Demokratike të Parlamentit Shqiptar për të sensibilizuar ndërkombëtarët, pra eurodeputetët e Parlamentit Europian për t'i bërë një skaner situatës së rëndë dhe dramatike në cilën ndodhet vendi, pra Shqipëria sot. Jemi në një vit para elektoral, ku në 2025-ën kemi zgjedhjet parlamentare dhe pa dyshim në situatën në rënd ku ndodhet vendi, në një vend ku është asgjësuar kushtetuta, në një vend ku nuk ekziston më shteti ligjor, shteti së drejtës, në një vend ku janë eliminuar zgjedhjet e lira dhe të ndershme, pa dyshim që kërkesa jonë kryesore është qeveri teknike pa ramën kryeminister në mënyrë që t'ju mundsojmë shqiptarve zgjedhje të lira dhe të ndershme. Të gjithë e pam tashmë se çfarë ndolli edhe me listën e Durrësit, se si krimi organizuar, se si bandat e krimit organizuar e orientojnë ramën për listën e deputetëve, për renditjen e listës së deputetëve dhe me këto mekanizma patronazhimi të krimit organizuar me para të korrupsionit, por nga ana tjetër duke goditur fort të opozitën, ai kërkon të rimarë për sëri pushtetin. Da jemi ne këtu, jemi ndarë në dy grupe, një grupë është brënda Parlamentit Europian, i cili po bën takime me drejtues të lartë, eurodeputet të Parlamentit Europian, me zëvëndës presidente në Parlamentit Europian, me drejtues të Komision të Jashtëm, në Parlamentin Europian, por nga ana tjetër, ne me pankarta, me protest qytetare, fushat sensibilizuese, kërkojmë që të tërheqim vëmendjen nga Shqipëria, të japim një skaner eurodeputetëve të asaj se çfarë realisht po ndodh në Shqipëri. Mos harrojmë që prej 10 muajsh kryetari i opozitës, profesor doktor Sali Berisha ndodhet në arrest shtëpies. Mos të harrojmë që ish kolegu ynë Ervin Saljani për fakt të një denoncimi të vërtet publik sot ndodhet në arrest me burg. Pra e gjithë opozita po goditet dhunshëm, po kërkohet asgjësimi Partisë Demokratike, i liderëve të Partisë Demokratike, sepse Rama kërkon të futet në zgjedhje i vetëm, sepse vetëm kështu ai mund të marrë një mandat katër. Po ta harroj, ne jemi këtu për të protestuar, për të sensibilizuar dhe pretendojmë madje edhe mbështetjen e eurodeputetëve. Jemi një parti e cila e presim integrimin prej 34 vitesh tashmë, integrimin BE, dhe pa dyshim kjo është një ëndër europiane që gjithë shqiptarët e duan dhe gjithë shqiptarët e presin, po nga të qeverisja e Edi Ramës prej 12 viteve tashmë kjo është frenuar. Ndaj ne do t'i themi ndal, është ralla jon, ne do t'ja dalim o sot o kur për liri dhe demokraci, o sot o kur për t'i kthyer dignitetin Shqipërisë dhe shqiptarëve, të cilë është në përkëmbur nga Edi Rama dhe banda e tij kriminale. Faleminderit. Faleminderit juve.